Sandrinha! Oi, Doni! O Sandrinho, o dia Sandrinho! É, Camar Mali, o burida do Camar. Camar Mali! Para me atuar nos gostos do burida. O Asa Campa de Pablo, é? Sandri Bogli, Sandri Bogli! Sim, agora, mexa o dedo, é? Oi, Sandri! O Sandri! O Fábio, o Fábio! Cap! E, çfarë punë ke filluar? Te i zyra avokatia. Avokata? Jo, bëj kafe aty. Po Sandri, Sandri, bëj kafe Sandri. Sandri, po Sandri. Kur të takoni ti kë, sa do të afrëm të keni, mund të takoni, të jetëmi dorën, të puthni apo të përqafoni. Por, nuk është nevoja të flisni me këmbë me duar, si kur të ishte karate. Respektoni hapsiren e tjetrit.